Kemi një lajmë se është dërguar me temperaturë të lartë në sanatorium dhe ka ndruar jetë nga COVID-i pra shoferi ministres Elisa Spiropali. Unë do t'jem me kolegen Doris Allaku, e cila është tek spitali shef qytet ndroqi. Doris, të përshëndes. Të përshëndes, Aida. Në spitalin shef qytet ndroqi, fatkeqësisht ka ndruar jetë një gardis me inicialet GP i moshës 58 vjeçare. Fatkeqësisht, ai ka shfaqur simptoma para 2 ditësh, me syre dhe temperaturë të lartë, i shtruar pikërisht te COVID-2, por pavarësisht trajtimit të mjekëve nuk ka arritur pra që ta fitoj luftën me COVID-19. Ndërkohë ne kemi arritur të mësojmë që gardisi moshës 58 vjeçare ka qenë dhe shofer i ministres Elisa Spiropali. Fatkeqësisht pra kjo është një gardisti, pra pikërisht është viktim e 24 orëve të fundit, pra ka ndërruar jetë ditën e sotme, por sigurisht pritet edhe konfirmimi në buletinin zyrtar të Ministrisë së Shëndetësisë që tashmë është vendosur në orën 16:00 të pasdites. Por kjo nuk ka qenë e vetmja humbje jete. Përpara se dalim tek rastet e tjera, Doris, më bëmë shtypje e fakti që është shtruar vetëm 2 ditë më parë me temperaturë të lartë. Ne dimi informacione kur ka rezultuar ai pozitiv, ai ishte bërë tamponi, a ka familjarë të cilët janë të prekur, ose është gjurmuar kusht infektuar me COVID? Atë në këtë moment ai ka të dhëna vetëm për faktin për ato që përmendëm edhe më sipër që para 2 ditësh është drejtuar spitalit të shef qytet ndroqi pasi ka shfaqur edhe simptomat siç ishte temperatura e lartë, po ndërkohë nga ana tjetër ne kemi arritur të mësojmë që 58 vjeçari ka pasur një fizik të shëndetshëm, nuk një si person me sëmundje të tjera apo të kishte probleme shëndetësore. Pra ka qenë pikërisht një qytetar i cili nuk ka pasur probleme të tjera shëndetësore, por thjesht është prekur nga COVID-19. Dhe si duket, problematikat që i ka shkaktuar në shëndet nuk ja kanë bërë të lehtë përballjen me COVID dhe nuk ka arritur pra t'i bëj ball duke humbur kështu jetën pikërisht ditën e sotme. Dhe siç e përmenda pra, nuk është vetëm kjo viktima ditës së sotme, po për sa i përket të paktën gardistit që ishte dhe shofer i ministres Spiropali, nuk ka të dhëna nëse familjarët të tij janë të prekur nga kjo sëmundje apo nëse është bërë edhe një hetim epidemiologjik për rastin në fjalë. E kuptoj, ndërkohë raste të tjera, Doris, pas pak do zhvendosem edhe në Shkodër, po për të sjellë një panoramë të situatës, çfarë po ndodh, sa persona pra po humbin jetën, si është gjendja atyre të cilët janë në spital, COVID sigurisht që po prek edhe moshat e reja. Atëherë, Aida është një tjetër viktim 39 vjeçare, bëhet fjalë për një mësues nga Shkodra i cili edhe ai fatkeqësisht nuk ka arritur të bëjë ball koronavirusit pra sëmundjes COVID-19. Ne kemi arritur të mësojmë që ai është dërguar tek urgjenca e spitalit shef qytet ndroqi dhe aty ka ndërruar jetë, pra nuk është bërë i mundur as shtrimi në këtë spital për të kaluar në një dhomë të veçantë, por ka ndërruar jetë në urgjencë aty ku është sjell pra në mënyrë të menjëhershme për shkak të përkeqësimit të gjendjes shëndetësore që ka pësuar. Me këto dy viktima të paktën deri më tani që kemi arritur të mësojmë me anë të burimeve, numri do të shkonte në 140 viktima të COVID-19, por sigurisht një numër i caktuar fiksë është ai që jep edhe Ministria e Shëndetësisë në rrugë zyrtare që pritet në orën 16:00. Ndërkohë në 24 orët e fundit kemi pasur 112 pacientë në të dy spitalet COVID. Situata sigurisht vjen e rënduar pasi kemi tepër pacientë edhe në terapi intensive dhe çdo ditë po shfaqen persona të cilët janë të intubuar. E kemi thënë shpeshherë që fatkeqësisht intubimi është një nga gjendjet më të rënda i cili një pacient mund të arrijë dhe ka shumë pak për të bërë kur shkon pikërisht në fazën e intubimit, por sigurisht shpresa është ajo që vdes gjithmonë në fundit të ndaj dhe ne shpresojmë që çdo kush do të arritë ja dal me këtë sëmundje, por kemi shumë të rinj të cilët po preken, mosha të reja, të cilët po psojnë edhe ata forma të rënda të sëmundjes duke pasur nevojë për oksigjenim në spitale apo edhe për trajtime të tjera, ndaj është shumë e rëndësishme që të kemi një kujdes. Nuk jemi më në fazën ku thonim që vetëm të moshuarit janë më të riskuarit, po shohim të rinjt që janë tepër të riskuar tashmë dhe janë ata shpërndarësit më të mëdhej të COVID-19. Duke qenë mosha aktive në lëvizje, shpërndarja e COVID në çaste pakujdesie bëhet shumë herë më lartë. Nga intervista që kemi pasur me mjek specialist, ata që janë në krye të përballimit të epidemisë COVID-19 në vendin tonë,
thonë që ka të bëjë shumë dhe nga kesa virale që merë një person, pra nëse jemi në vënde me gumbullimet të mëdha, ku mund kemi disa persona njëkohësisht të prekur me COVID-19, nga kesa virale që thithim, mund të na bëjë që të shkaktojmë forma të rënda të sëmundjes. Ndaj, është rëndësishme distancimi fizik, mbajtja maskës dhe larja sa më shpejt e duarve. Tre këshilla shumë thjeshta që nëse i ndjekim të gjithë, ruajmë jo vetëm shëndetin tonë, por të gjithë atyre që na rrethojnë.